Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. Ku jeni shok Kosova Gaming TV? Unë jëm shuki transferat e ri po vin në England. Ti këshyrim që falë lojtor pas ka pru që tu edhe ato lojtor të mi. Po 33 vjetë kuj babush, kuj 36 vjetë, kuj me miqë të mi. Edhe kuj 28, Liverpool, England, është i mirë, po... stikjer ku ka. Po s'kom, i kom stikjera 2 të mirat, i CMF. I kom shoqen, këtë granitin e kom edhe këtë tjetrin. Edhe këto bajenit e kumbli. Okej. 35 vjet. 29 vjet. 25 vjet, kuj beki mundet më artë, po s'pas ka ylla. Edhe kuj 34 vjet. Faimderit, faimderit që kini po Spania t'i shojmë. Lejtart. Këtu sasu lo. Që kjo është i mirë. Po së pëdija ku me mujtë me ble. Love pas i pas ka 2 ylla. Edhe kjo është i mirë. Central back. Për shalë 23 vjetë e marrë këto. Hajt, aprof. Request. Pa, hajt, një muj. Central back. Po s'kom pare ik, du të me ble Rashicën, du të me ble. Edhe kjo tjetëri, big box. Qëto është mirë me marrë, Arthur. 25 vjetë. CMF. CMF, CMF, po CMF e ti kom 2 të mirë, i kom edhe që i paska këto 2 yla. Shnosh, ta bëjna save, e kina fitu derbin kunder këti qenifit, mesajë me njerë po vinë, mesajë po vinë, mesajë po vinë. Oke, Vedat Murici, Granit Gjaka. Oke, lojtar të mujtë. Të shkojna save, edhe ta shpëshkojna lojen me lujtë kunder, po mdo këtë kunder Gjeonës. Hajte lujna. Një loj që aty kunder Gjeonës. Po kanë qef me fitu ata. Me na fitu neve. Next to match. Muj. Hajte. Ne trin. Kasti heko. Hajte. Kiko. Fiq. Spo ja priqi Gjeonës qefin. Ta mushi pak me golla Gjeonën. Ti shliroj gishtat. 3-2-1. Shku. Po pres tash deri sa hin loj. Bëne një like video nëse se kini bo. Hajte se pa pare kini. Pa free. Free jo. Free jo. Free. Hajte. Go go go. Ndeshja kundër Gjeonës fillon që tash. Ditë ko ka. Welcome to ku jeni edhe ku s'jeni edhe ku do që jeni. Milani po përgatitet. Qëja. Ok. Tash kështut po fillon loja. Ok. Loja kundër Gjeonës mundet për fillu që tash. Ok. Gjeona, easy work. Nuk e kum lujt, as njerë kunder Gjeonës. Opa, kasti heho. Kasti heho. Shka ki kësi për furiq? Shka ki bo mërë djallë. What's happening with you, my friend? What do you do? Ok, qëtësoni pak. Musluja i gore! Kamezon, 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 kamezon! Ska shanca, ska shanca teorike. Ska shanca teorike me zonë. Oke, mirë është qëtë. Shumë mirë ku imaginu, po sen s'ku mbo. Oke, këtë e face copy. Ka pas fat. Fat i malë, ka dësht. Me pështu. Se i kisha kallë zune këtymve. Ka dole tash. Oke. Ok. Genova. Genova ka me betë rezultatit 0-0. Kupën e Italisë unë e sigurova. Jo, këtë Serie A që është. Ta është edhe kupën e Italisë 2 fitore. Qështët. Ajde, ajde, sezona re, ajde, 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 ajde. Ka sti heko shkaj të bo. Mos e lollë, mos e lollë vetë, nëjtë. Qëpëllu në hajgare, a? Ku me ju mush me golla o mo? Interesant të konë para disa videove interin ku e ku mush me golla. Aja u konë kështut për qefi.
Okay. Okay. Fa unë sul. Sukon, shoqa aty punën me kry. Ok, po të bëhet si problem tha. Çfarë problemi trus bëthen që aty? Romanelli. Ajde babush. Jo me zero. Çfarë gëzimi, çeri shipet e përgjakta që shpo gëzohen. Okej. Bani selam atym be. Jes ti të shpia gjeona. Mos për ju po. Okej. Po fillojmë të tje. 1-0. Uff, pse mund ndroj ma Murici? Pjesën e dytë do të me qitë këtë qenefin tjetër. Ibrën, se Murici u lotë. Edhe Castiheron do të me ndru. Shka të boma kjoj qenefi. O, kë pjesa. Ede gjeona, ede. Kalëzojnë i vetën. A, nuk pëndroj lojtar. 1-0. 3 pik kryesore. Ku o kjoj shoqa? Hajde shoqoj. Maju mërë. Aso penala? Unë e thash mos po bëhet penal kështu të na herë. Po jo, Spejp ka penalin. Qenefat. A, qyshë? Rezultati neve për na konvenon. Se mur. Nuk për dija mi ndru. Hajtë u kryrë që edhe 4 minutare. Uff. Mirë. Ngaj mërë e ma stopit. U që nifi. As dule? Ha dule. Thash se dha. Okej. Hajde këtu. Sko atakat Murici. Shakiri po ama Murici no. No forca to run my friend. Hajde Gjona kalzoj vetën. Gjona kalzoj vetën. Super e ku bëgjinu, imagine. Shka po vjeraj qenefi për para. As po do një ume pranu golla, po ato pe vanon i lojena. Shumë. Ti qes pak në sulm krejt, hadhe nga një ka golla atymve. Ajde, babush. Pap! Aj! Tentova mirë për sen zbona. Ja, smujta. Dajt me kalzu smujta, smujta. Spat shanta. Teorike. Po indron pak lojtart, po thot hajt ti qesim këta lojtart. Okej? Puf! Qysh po pështon, ha? Pau! Aj! Shumë mire ka imaginu. Shumë mire ka imaginu. Ja, ja, s'po. Ajde, babush. Shka e tu bo mora offside, po bëjsh? Jo, s'ka bo offside, mirë ka bo. Mirë ka imaginu. Okej. Po lodhen, s'po kanë takat me ngajt ma. Kime ngajt, kime ngajt. A offside, ashtë qare. Subo offside, se alla offside-in a hajt. 1-0, 1-0. U kry. Fitore, që qëfar gëzimi këj qenefi, që qëfar gëzimi. Shok. Po mdo këtë me qëtloj, këta e kanë siguru fitore në serie A. Që ka mërmali që shpo ngajt. Me rekordu me njerë shka o të ndoll.
Ok. S-ka shanca ka kush me na fitu. Ta shojm. Oh! Loja fundita u bënëm champion me Gjeonën. Oh, e kina fitu seria A, po valla. Me qëtë loj u pas këm bërë na championa, kërkur s'kam, s'po mundet mu me na zonë. U bonëm championa, u bonëm championa. U bonëm championa, gzime, gzime. Që shka e na? Shka e në të u gzu, bravo, bravo. Fitu s'të seria A janë. A, Gjeona ko ka kon ekipa fundi ta? Next, 7.5. Pse që shtu tani? Ok, me ditën e 33 e kina kry nga krejt që përshijet. Jemi bo shampiona, në altë e një pik mos, s'ka shanca. A, para vaktit nga ka ndonë kupën. Y, ka ala. Përshando tash e kina lojnë me Napoli. Kjo është vetëm i kry ato adish. Ani na dhe pak, dojnë a mi anis që ta Fiorentina këta si logaritim. Përshando dhe nisim sezonën e re, që këta të ugzu këtu në sistem. Ok, ta bëjna safe. Ta shmujna me bote një zëjqi edhe me majt ato si shampion. Qa që ke shok për këtë video, që po këzohet ky. Në ashtë ta shkemi si thirje për shampion, për ligën e kampionve. Maj tim, shadullet, t'i këshurim ta shkëtu ku i kina këto. Meq 35, 36, Fiorentina 37. Be këto asëtojna me lujt edhe Roma ku ka për kupën e Italisë. Me këto asë dojna me lujt, edhe kjo është me The Old Boys, se di këta. A, dita fundit në sezon. Ok, nice, edhe final. Ok, ta shikina për shamull në 3 video mi bo. Me Napoli 1, Fiorentina 2, Roma 3. Me këto asë. A, për tjetër finale kjo kuka. 4. Edhe këtu e kina 5 gjumë, edhe kryet loja. Edhe na po e bëjmë qëtu safe, edhe po e përfundojmë lojën. Faleminderit që i kini shiku edhe njerë, ju dua shumë për që kini. Bye bye, ciao! Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet.